Përshëndetje, unë jam Elona dhe pranë meje? Unë jam Sara. Vajza ime, ne do të pregatisim sot në kuzhinën e dritare të V, guacamolin. Çfarë është guacamoli, Sara? Guacamoli është një salcë që bëhet nga avokadoja dhe mund të shoqërohet me patatina ose me bukë të thekur. Ne e përdorim çdo mbasdite kur shohim në një film televizor së bashku. Fillojmë, Sara? Fillojmë. Por çfarë na duhet për guacamolin, Sara? Për guacamolin ne na duhet një ose dy avokado, një domate, lajm ose limon, qep. Okej. Okay. Si fillim? Ne duhet të presim avokadon. Avokado ne pret mami. Sepse fika duhet përdorur nga të rriturit. Sara, do na duhet një lugë edhe një piron, lutem. Presim edhe këtë tjetër. Ti bëjmë të dyja. Faleminderit. Tani, çfarë do bësh? Duhet ta heqim avokadon nga lëkura. Po, me lugë dhe hedhim në tas. Ndërkohë pres lajmin. Merë edhe tjetërën. Nësë është me e butë kja? Merë këta? Është me e butë. Avokado është pak është pak delikate. Një ditë është shumë e fortë, nesër më është gati e prishur apo jo? Duhet gjesh atë momentin perfekt kur është e butë që ta bësh guacamolin. Ky është sekreti i avokados. Pasi hapet avokado dhe do ta shtypim, ne do ta spërkasim me lajm që mos të nxihet, mos të marrë atë ngjyrën e errët. Okay. Ti ndërkohë mund t'i spërkasësh me lajm. Spërkate me lajm që mos të nxihet. Okay. Ndërkohë po pres edhe domaten. Domaten do ta presim në copa të vogla. Domatet do të hidhet pa lëngun e saj e përë në copa të vogla. Po pa lëngun, sepse salca pasaj bëhet pak e ujshme. Do ta heqim pjesën e lëngut të farave. Që mos na bëhet salca shumë e ujshme. Në përgatitjen e salcës guacamoli, të gjitha prerjet e perimeve i bëj unë. Apo jo, Sara? Pasi kemi prerë domate në kubik, Sara, ti do t'i hedhësh tek salca dhe do vazhdosh përzierjen, apo jo? Mund të vazhdosh ti që unë të pres qepën. Okay. Marim gjysëm qepe të kuqe, ose çerek qepe, vare do me thënë sa pëlqeni ju qepën në... Guacamole. Në përditshmërinë tuaj, ne na pëlqen shumë. Apo jo? Edhe salcën e bën shumë të mirë. Do t'i grim imët në kubik. Do t'i pres më të vogla se kaq. Por nuk duhem bërë në grirë se si pure, sepse lëngëzohet shumë, lëngëzon edhe salcën. Në kubik mjafton. U zbut salca, Sara? Po. Ka mbetur në një pjesë e fortë? Pak. Nuk ka problem. Qepa është mirë, kaq e hollë. Po. Do më qep? Jo, mjafton. Mjafton? Po. Do çik më shumë. Jo. Edhe çik. Yummy, yummy. Do të skaloj kripën? Po, të lutem.
kaloj dhe piperi. Mbaroj salca, kjo është recet shumë e shpejt, bëhet për... 10 minuta. 10 minuta, le të themi. Dhe shoqërohet me... ose me bukë të thatë, nga jo e thekura, ose me patatina. Salca është gati, ju urojmë një pasdite të këndshme në shoqërinë e filmit tuaj të preferuar. Mirupafshim. Mirupafshim.